Lida, on je Hona Ramadan. Jam në klasën e tretë, që quhet Fajkanica, shkolla. Më jam në shkollën të muzikët, muzikës që jam në klasën e dytë. Unë kam instrumentin e violinës. Mua më pëlqen sepse ajo është mbretëreshë e të gjithë instrumenteve. Unë do të filloj me këngën Twinkle Twinkle. Faleminderit që keni shikuar video, bëni like dhe subscribe, shikoni më shumë video.